Mërioni të bëjë një step out për një moment, të kthehem mbrapa në momentin që është zgjedhur presidenti aktual, presidenti ynë Imran, i cili na doli piramid, si mas pozitës, edhe ta shohat në momentin e zgjedhjes e ti nga thjeshta një qytetare i të lirë, siç kam qenë dhe kam parë me shumë kujdes. Dhe sinqerisht zonja Nikolli ju uroj, ju sinqerisht edhe përshtimin që kam nga jush, që juve të mos ju vej grupi miq tuaj të mos ju vjen në të njëjtën pozitë siç ndodhi me Zotin në ato që ishte para rendi juaj. Më kujtohet shumë mirë mënyra se si u zgjodh ai, ka qenë një lëvizje dore në raundin e 5, një trashje zëri e kryetarit tuaj dhe një urdhër formës urdhërore që dil tani dhe mbyllim këtë punë. Dhe ka qenë kalon mua personalisht, po besoj edhe shumë njerëzve, shumë qytetarëve të lirë, na ka lënë shijen e keqe mënyra se zgjedhjes së presidentit të Republikës. Unë ndoqa këtë ansamblin tuaj të përdollimeve dhe dëshirës për të negociuar me opozitën, as nuk e vendyshim fare, sepse fundit jemi këtu për të bërë sa do pak europian dhe për të cilë sa do pak frymë europiane, por unë kam drojet e mia dhe për shkak të asaj që ka ndodhur 4 vite përpara, duke folur me këtë thirrës që ju thash, si qytetar e lirë kam frikrat e mia në këtë pikë. Sepse çfarë ka ndodhur? Do t'i ballam vjen keq, po. Çfarë ka ndodhur? E shat, e bët, hangët njala me të, e solët, e bët president, e lëvduat, e të shuat në gjukat kushtetute, kushtetuse, e shat prap, tani do t'i boni funeralin politik me zi po prisni. Gjëja por që duhet kishtë bërë shokët e mi, ishte këtu, në momentin që filluat procesi, duhet të kishtë kërkuar një ndjes publike qytetarve për mënyrën se si e zgjodhët presidentin në mbram. Pas taj mund filloshin çdo gjë tjetër, ju nuk e bët, ju vetëm e shat, por nuk kërkuat ndjes shqiptarve në atë çastin e parë. Paktën në syrin tim, unë do kisha dashur si qytetare dhe se politikanë e ta kishit bërë këtë gjë. Nuk mjaftoi kaq. Por ju hapet një proces, të cilit tu e shitet si proces të mbyllur dhe që ju takonte vetëm ju, grupi tuaj parlamentar, keni drejtën tuaj, nuk ka asgjë të keqe, por nëse e kishit shumë të mbyllur dhe privat, nuk kishit pse bëshit publike të zgjedhjes me zarfat të presidentit. Dhe sipas një logjike numërimi thjesht, u sjan për të bërë numra, duhet ju të kenë dalë arsyesisht një 250 presidenta juve. Ai ka Shqipëria 250 presidenta? A i ka Shqipëria 100 presidenta, e kthyet në një vasovizëm për cilin nga e kohë e kishim harruar, për ja që e kthyet në asollën të rez këtë gjë. Dhe kjo shtoj edhe një luzmë të madhe, folklorike, në mes shqiptarës që, shtë ke që ka, kur ka 300 presidenta, 250 presidenta në kuvend, pëse të mos ketë edhe nja 200 rrotull trojve tona. Shtu që kësi proces, ndoshta pa dashje, ndoshta jo me dëshirën e keqe, u bë disipis. Prandaj unë për veten time shikoj që huqi nuk ka për t'ju lënë ju që të negocioni me ne, sepse ju keni vendosur ta uzurponi presidentin. Dhe unë kam frikë, jo kam frikë, po kam bindjen, s'kam se të kemi frikë fare, po kam bindjen që ju e keni zgjedhur presidentin dhe ne këtu jemi thjesht si buskuqi juaj të të dukur ju më të bukur para Europës. Unë jam e bindur dhe këtu do të jemi. Shpresoj të mos dalë fjala ime, le të jem unë që do thotë që Shqipëria është europianizuar. Por unë kam frikë që ju e keni zgjedhur presidentin, por mos thanë dhe emra të përcaktuar qartë. Pse? Se s'keni kriter të tretë, keni vetëm dy kritere. O bien ose birin e njësh komunisti, et nomenklaturës që ju ka shërbyer juve 50 vite, juve, më falni, jo juve, falni. Asaj kohe, 50 vite dhe 30 vite më mrapa ka bërë çokat vazhdueshme me ju, ose në një lëpirës dore, dhe po e lek tuk e lëpirja dores, po shkoj më tutje. Faleminderit.